Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka zhvilluar një takim me ambasadorin amerikanë në Tiranë Yuri Kim. Në një njoftim për mediat zyrtare e shtypit, pranë presidentit sqaron se gjatë takimit u bisedua për bashkëpunimin mes dy vendeve tona, dhe fusha si dhe siguria, energjia dhe reforma në drejtësi. Kryetari i shtetit dhe diplomati amerikane diskutuan edhe për bashkëpunimin në kuadër të mandatit të Shqipërisë si antare jo e përhershme në Këshillin e Sigurimit. Nga ana e saj, ambasadorja Yuri Kim në një postim në rrjetet sociale theksoi se roli institucional i presidentit sipas kushtetutës është thelbësor për demokracinë dhe sigurinë kombëtare të Shqipërisë.